Beteja ligjore e Partisë Demokratike për njojën e statuteve vion të mbetet pa përgjigje. Seanca e parashikuar për këtë tejta në gjukatën e Apelit u shty për të pestën herë, duke caktuar si data artëshme ardhshme 17 janarin e vitit tjetër, lidhur me ankimimin e Enkelejda Libeajt, i cili ka kërkuar që vendimet e Kuvendit të 17 korrikut dhe të 18 djetorit të regjistrohen bashkë, në cilsinë sekretarit të përgjithshëm të Partisë Demokratike Kazmen Bardhi ka depozituar një kërkes për përjashtim të gjyqtare si rida kacerja. Kjo pasi si pas avokatit Rezart Kthupi, përdoj ka vlerësuar si para gjykim faktin që në seancën e kaluar, gjyka ta kërkoj sa këtësim të aktit të përfajsimit. Shqyrtimi i kësaj i qërshtje në gjykatën e apelit, edhe në rast vendimari nuk do të zgjithë të azgjënë në mënur përfundimtare, sa i takon statutit që do të njëjët ligjërisht në rastin për të mirë për grupin e ngelejda libeaj, nëse gjukata do të apranoj kërkesen, atëherë që do të rikëthejet në shkallën e partë të gjyqësorit. Ndërsa në gjukatën e apelit nga grupi e ngelejda libeaj, ka edhe një tjetër që ështëje, si që është ankimimi ndaj vendimit të gjyqëtarit agronzhukri, i cili ka njohur statutin e dal nga kuvendi që thiri sa liberisha më një mbëdhjet djetor të 2021. Për këtë që ësht por nëse do të pranoj kërkesaj Ali Bejajt, do të, të mbeten në fuqi vendimet që kanë ndal nga kuvendi 18 djetorit.